vesh 2 muaj para zgjedhjeve, ingranohet aty në atë lagjen e vet, edhe fillon ku me premtime, ku me kërcnime, ku me blerje vote, ku me shitje vende pune, të siguroj vota. Pra këta ignorant, këta birraditës, këta njerëz pa asnjë vlerë, sot do t'i dyfishojnë pagën vetes dhe do t'ja bëjnë 3.100.000 lekë të vjetra. Në Shqiprin ton, po e theksoj për sëri, pensioni minimal është sa askund tjetër në për Evropë, është vetëm 80.000 lekë të vjetra. Imaginoni, të jeni pensionist dhe të jetoni me 80.000 lekë të vjetra. Pensioni mesatar, pa i atyre njerëzve që ka kontribuar një jetë në skemën e sigurimeve, në qytet, jo në fshatë, se në fshatë është akoma i ulët, është 150.000 lekë të vjetra. Unë bëra një raport shumë thjesht, edhe më dilte që rroga e deputetit do t'jetë sa 39 pensione minimale. Rroga e deputetit do t'jetë sa 21 pensione mesatare. Ky është skandal i pa dëgjuar ndonjëherë në asnjë lloj vendi. Unë bëra ca krahasime me vendet e zhvilluar dhe thash, ore sa dreshin paguhet deputeti në Itali, edhe sa është pensioni minimal në Itali. Më rezultoi që paga baze deputetit në Itali është 5.000 euro. Pensioni minimal në Itali është 600 euro. Bëni pjestimet edhe do ju dalë 8 apo 9 fishi i pensionit minimal është paga e deputetit. Në Shqipëri është 39 fishi. Në Shqipëri është 39 fishi i pensionit minimal. Një deputet sot do të marrë rrog 6-7 herë më të lartë se rroga një polici. Polici, bashkëqytetari ynë polic bën punë, ja shikoni, është këtu me ne. Janë të lodhur, tani janë hije, pastaj do jenë diell, do djersiten, do vish mirdin majtë hundës, kanë fëmi për quar në shkollë, kanë 1.100 shpenzime, e prapë se prapë paguen apo s'paguen 500.000 lekë. Po aq janë rrogat e mësuesve, rrogat e njerëzve thjesht. Shkoni në përfasoneri, shkoni në institucionin ku punon edhe drejtona i Halabaku që hyri pak më herët. Pyesni sa janë rrogat e kasierëve. Pyesni sa janë rrogat e punonjësve të supermarketit dhe do vini re që ato rroga janë skandaloze. Janë 10 herë më të ulta se sa paga e deputetit. Ku mund të qëndrojë ky vend? Si mundet që në këtë vendin tonë të ketë kaq shumë pabarazi, kaq shumë padrejtësi? Shpjegimi është shumë i thjeshtë. Ata që na qeverisin nuk duan t'ja dinë për popullin. Ata që na qeverisin ndjehen aq sigurt, saqë edhe mund ta 10 fishojnë, e jo vetëm 2 fishojnë rrogën e tyre. Ata mund vinë mas një javë dhe thonë, nuk ju pëlqeu 3 milionë, ne e vëm 10 milionë, e vëm 15 milionë. Pse jo, do gjenë edhe një shembull nëpër botë, do thonë në Amerikë, do thonë, kush e di, senatori e ka rrogën mbase 10.000 dollar. Hajta bëjmë edhe ne 10.000 dollar pa pyetur fare për pagat e punëtorve, për pensionet e pensionistëve e për shumë çka tjetër. Kjo nuk është një ndarje. Kjo nuk është një ndarje midis qeverisë dhe opozitës së vjetër. Po ta vini re, ku shkon puna tek parat, ata janë bashkë. Ku shkon puna për të vjedhur, ata janë bashkë. Ku shkon puna për të shkatruar shtetin ligjor dhe demokracinë, ata janë bashkë. Ata bëjnë sikur zihen, sepse duan pozicionin dominues në tryezën e korrupsionit. Mirë po ata vjedhin bashkë, ata abuzojnë bashkë, ata korruptohen bashkë, ata nuk kanë fytyrë bashkë. Në këtë kuptim, ata janë e kundërta e shoqërisë. Ndaj ne i bëjmë thirrje të gjithë popullit shqiptar që të ngrihet në protest, të revoltohet, të kthej dorë, sepse nuk jetohet më kështu. Shqipëria po zbrazet nga njerëzit, Shqipëria po zbrazet nga njerëzit e punës, Shqipëria po zbrazet nga studentët, Shqipëria po zbrazet nga rinia. Hapësira publike dhe pasuria publike në Shqipëri po vidhet dita ditës. Dhe të vetmit që gëzojnë në këtë vend, janë oligarkët dhe pushtetarët. Po ata nuk do t'i gëzojnë për shumë kohë paratë, sepse parat e tyre janë produkti hajduturisë, janë produkti abuzimit, prandaj ato para në mos sot nesër, pas nesër kanë për t'ju mbetur në fytë.